janë realizuar projekte me çmime rekord fal konkurrencës që është garantuar për gjithë dhe faktikisht nuk ka asnjë kompani që ka marrë pjesë dhe që mund të ankohet se është lënë jashtë përkundrazi, por ama jam shumë mirënjohës kompanive dhe duhet t'i falenderoj edhe një herë si quheni ju, pronar apo supermarket, sepse e kanë bërë këtë punë pa hile. E kanë bërë pa hile, mbase nuk kanë fituar ai sa do fitonin po të bënin hile, por i kanë dhënë vetes një kredi që kur të paraqiten në botën tjetër të Shëmpjetri, ti thonë që po i kemi bërë këto mëkate se Zoti thonë që i ditë gjitha, po kemi bërë edhe jo pak për ta larë shpirtin atje në Thuman ku kemi punuar pa hile dhe nuk kemi fituar siç kemi mësuar të fitojmë. Por tjetra është që të gjithë këto 27.000 forca pune janë paguar mirë edhe kanë pasur të gjitha sigurimet ashtu siç duhet, shoqërore dhe shëndetësore, që është një tjetër gjë e rëndësishme për t'u thënë. Pa tjetër që ne kemi bërë detyrën, sepse di shumë mirë që ndërkohë që unë flasë aty në Facebookun tim, ka nga ata që thonë, hëmëse detyrën keni bërë, hëmëse si keni bërë me legët tuaja, hëmëse legët e popullit janë, disa shkruajnë që po këto nuk janë falas se i paguan populli, tani qeverit që në kohën kur është formuar ideja pare e shtetit për të bërë detyrën janë. Nuk janë për të bërë vezë të kuqe, janë për të bërë detyrën. Nuk janë për të bërë magjira, janë për të administruar pikërisht të ardhurat që mblidhen nga kontributet e qytetarëve. Dhe dallimin mes qeverive nuk e bën fakti se kush i bën me lekët e veta e kush i bën me lekët e popullit, po se kjo nuk ekziston, por e bën fakti se sa mirë ose sa keq administrohen të ardhurat dhe sa të ardhurat që mblidhen nga kontributet e njerëzve dhe kthehen përsëri tek njerëzit. Dhe faktikisht unë jam shumë krenar që ne kemi bërë një program rindërtimi që është shëmbullor në të gjitha aspektet, është super i shpejt. Super i shpejt në të gjitha aspektet. Dhe është i vetmi program të paktën në dijenin tonë, me çfarë kemi krahasuar me vendet rreth rrotull, ku atyre që janë prekur nuk kërkohet asnjë kontribut financiar dhe nuk ngarkohen me asnjë lloj kredie, po përkundrazi i marrin shpejt falas. Ne nuk mund të vendosim edhe detyrime financiare, kredisa do të buta për familje që u dërmuan aq keq sa u dërmuan. Dhe jam shumë krenar që, si që thash, shumica e këtyre familjeve që do të marrin shtëpit që i kanë marrë dhe do të vazhdojnë të marrin deri në fund, janë familje të cilat përndryshe nuk do mund dot kurrë t'ia dilin. Ashtu si kundër, është bërë dhe një plus, pasi kudo ku të dëmtuarit në një kulm kanë qënë më shumë se një kuror, përfitojnë aqë apartamente apo shpi individuale sa që kanë kurora. Pra me këtë rast, letësojme dhe vjerat dhe nuset nga të qëndruarit në një kulm dhe jaj mundësin që të duhen më shumë, duke qënë se cila në kulmin e vetë